Falënderit. Kjo pikë kuvitare sonte është e qetë sikur liçeni i Imanit, nuk ka ndonjë zhvillim të jashtëzakonshëm, është krejtësisht situatë normale. Ne megjithatë deri më tash prej që kemi ardhur këtu jemi munduar që të sigurojmë internet për kamerat tona, por edhe pse i kemi provuar gjitha kartelat e mundshme, e vetmi alternativë deri më tash që na bëri edhe aktualisht është vetëm përmes telefonit, kërkojmë falje nëse jemi vënuar për të lidhur për juve. Megjithatë, desha të them që prej rrugës deri këtu ka qenë situatë normale, por kemi parë pika të këforit, kanë qenë gjithsej dy pika të këforit që nga Qabra, nga rruga ku hynë për në fshatin Qabër, dhe deri më këtu kanë qenë dy pika të forcave të këforit, të cilat janë vendosur që sigurojnë se çdo gjë është nën kontroll dhe nuk ka rrezik për ndonjë situatë të mundshme të padëshiruar. Po ashtu, kemi parë edhe pika patrulluese të policisë së Kosovës, kanë qenë gjithsej tri vetura që kanë qëndruar në rrugë, kanë qenë pika patrulluese, teksa këtu në pikën kufitare në Bërnjak janë prezent forcat e rregullta që qëndrojnë zakonisht afër pikës kufitare të njësisë speciale, po ashtu edhe të policisë kufitare. Ka qarkullim të vogël të veturave këtu afër pikës kufitare në Bërnjak, megjithatë gjithçka është duke shkuar sipas çdo ditë sikur se ndodh. Pritet që më sipas atë hyj data 1 shtator në orën 12 të nisë së zbatuari marrëveshja arritur mes Kosovës edhe Serbisa i përket letërnjoftimeve, do të thotë që pala serbe në pikën që kontrollohet këtu në kufi nga pala serbe nuk do të lëshohen më dokumente shtesë për hyrje dalje sa i përket qytetarëve që janë të pajisur me dokumentet e Republikës së Kosovës. Ne do të qëndrojmë këtu për të parë nëse do të zbatohet kjo marrëveshje nga ana e shtetit serb, teksa nëse kjo nuk fillon së zbatuari që nga ora 12 e mesnatës, kur edhe hyn zyrtarisht data 1 shtator e që nisë zbatuar, që duhet nisë zbatuar i marveshja e verbale arritur në Bruxelles, edhe institucionet e Kosovës janë të gatshme që t'i lëshojnë dokumentet për hyrje dalje në mënyrë reciproke, ashtu si që edhe ka treguar dje kryeministri Albin Kurti, dhe kësisoj do të filloj se aplikuar i masa e reciprocitetit sa i përket letër njoftimeve. Kryeministri Kurti, qeveria do thotë do t'a presë njoftimin zyrtar të policisë nëse qytetarët do të pajisen me këto dokumente hyrje dalje në mënyrë që të vendosë nëse do të filloj edhe qeveria Kosovës që t'i lëshoj këto dokumente shtesë për qytetarët që hynë në Kosovë. Ne do të jemi këtu afër pikës kufitare në Bërnjak për t'u njoftuar edhe më tej se çfarë po ndodh në këtë pjesë të Kosovës. Faleminderit shumë për këtë paraqitje nga Bërnjaku. Ko emisari amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar po kërkon zgjidhje